Gjorgji që ranë në dashuri me Ana Kareninën. Në një botë të largët, ku mjegullat fshihnin kufit midis realitetit dhe krijimit, ekzistonte një vend i njohur si Biblioteka e Shpirtrave të Humbur. Kjo bibliotekë e vendosur në një treng kolosal, duke lëvizur në përfusha pambarim, përmbante çdo histori të shkruar ndonjëherë dhe çdo personazh të konceptuar ndonjëherë. Këta personazhe jetuan jetën e tyre brenda kufive të librave të tyre, duke përsëritur tregimet e tyre për përjetësinë. Në këtë bibliotekë jetoi një karakter i veçantë, një xhuxh me emrin Kellan. Për dallim nga personazhet e tjerë, Kellani nuk i përkiste asnjë libri. Ai ishte një rastësi, një nënprodukt i bashkimit të tregimeve dhe ideve të panumërta, një qenie e ndjeshme pa lëkurën e tij. Kellani i kalonte ditët duke u endur në korridoret e pafund të bibliotekës, duke shikuar në jetën e personazheve nga zhanre dhe epoka të ndryshme. Befas, ai ndjeu një dëshirë të pangopshme për t'u përkushtuar një enigme, një dëshirë për të gjetur një histori që ta përqafonte. Ishte gjatë njërës prej këtyre endjeve që ai ngecte në një dhomë të shënuar klasik të letërsisë ruse. Brenda, Kellani gjeti veten në mes të një salle pritjeje të madhe aristokratike. Ai u humahnit me një herë nga shkëlqimi dhe bukuria tragjike që mbushnin ajrin. Ndërsa brodhi në mesin e sallës, ai kapi shikimin e një gruaje që dukej se rrezatonte hirë dhe melankoli. Ana, me sytë e saj të errët, me shpirt dhe mbajtje të rregullt, vallëzonte me një trishtim që ishte edhe dehes edhe zemërthyes. Kellani e shikoi atë dhe veçoi nga hijet, zemra e tij duke u dhembur me një dëshirë që nuk e kishte njohur kurrë. Ai u tërhoq nga ajo jo vetëm nga bukuria e saj, por nga thellësia e pikëllimit të saj dhe kompleksiteti i karakterit të saj. Gjatë ditëve, Kellani e gjeti veten duke rikthyer përsëri në mesin e sallës, duke parë Anën të rivendoste historinë e saj tragjike të dashurisë me Kont Vronskin. Ai njihte fatin e saj, ai e njihte trenin që e priste. Megjithatë, ai nuk mund ta ndihmonte, por të dashurohej më thellë me të sa herë që ta shihte. Një mbrëmje, duke mbledhur gjithë guximin e tij, Kellani doli nga hijet që mbeten pas dhe ju afrua Anës. Ajo ishte ulur vetëm, sytë e saj të largët dhe të mbushur me një dhimbje të pashprehur. "Më falni, zonjë," tha Kellani, zëri i tij duke u dridhur. "A mund të kemi një vallëzim?" Ana e shikoi, sytë e saj duke u zgjeruar në befasi. Ajo kurrë nuk e kishte parë Kellanin më parë, një figurë kaq e mirë në botën e saj aristokratike. Megjithatë, kishte diçka të sinqertë dhe të zellshme në shikimin e tij që preku atë. "Sigurisht," u përgjigja ajo, një buzëqeshje e vogël e trishtuar duke luajtur në buzët e saj. Kellani e mori dorën e saj dhe e çoi në sheshin e vallëzimit. Ndërsa vallëzonin, ai ndjeu një lidhje me Anën që tejkaloi kufit e botëve të tyre. Ai foli asaj për jetën e tij, dëshirën e tij për të gjetur historinë e tij dhe admirimin e tij për forcën dhe hirin e saj. Ana e dëgjoi duke u zbutur në zemrën e saj, ndërsa kuptoi se ky burr i vogël me kostum të mirë e pa atë jo vetëm si një heroin tragjike, por si një person me ëndra dhe frikë. Për herë të parë ajo u ndje vlerësuar më shumë për fundin tragjik sesa për bukurinë dhe statusin e saj. Vallëzimi i tyre u bë një ritual i natës, çdo natë duke u rritur më afër, duke ndarë shpresat dhe frikën e tyre të përbashkët. Kellani e gjeti veten duke u dashuruar më thellë me Anën, jo si një personazh në një libër, por si një person i vërtet. Ai e dinte që nuk mund ta ndryshonte historinë e saj, por ai donte të ishte atje për të, për t'i ofruar asaj një moment lumturie të mirëfillt në mes të pikëllimit të saj. Ndërsa u afrua dita e fatit të kopshëm, Kellani u bëi dëshpëruar. Ai kërkoi bibliotekarin, një figurë të mençur dhe enigmatike që mbante rendin e bibliotekës. "Ju lutem," ju lut Kellani, "a ka ndonjë mënyrë për të ndryshuar fatin e Anës, për t'i dhënë asaj një fund tjetër?" Bibliotekari e shikoi Kellanin me një përzierje keqardhje dhe mirëkuptimi. "Historitë duhet të mbeten ashtu siç janë, Kellan, edhe nëse tragjike është natyra e tyre, por ju keni sjell diçka të re në jetën e Anës. Një lidhje të mirëfillt, një moment dashurie, kjo nuk është diçka që duhet të pushohet lehtë." Me një zemër të rëndë, Kellani u kthye tek Ana.
Ai e mbajti atë afër dhe i përshpëriti. Unë nuk munda të ndryshoj fatin tënd, Ana, por unë mund të jem këtu me ty deri në fund. Ana buzëqeshi, lotët e ndezur në sytë e saj. Faleminderit, Kalan. Ju më keni dhënë një dhuratë që kur nuk e kam menduar të jetë mundur, shoqërimi deri në hapin e fundit. Erdhi nata e mëngjeshme dhe ndërsa bilbili i trenit shpërtheu në distancë, Kelani mbajti dorën e Anës fort. Mos haroni, Ana, ju jeni njeriu më i dashur në botë. Ndërsa ajo eci drejt fatit të saj, Ana shikoi përsëri Kelanin një herë të fundit. Sytë e saj mbusheshin me mirënjohje dhe dashuri. Ajo fut në shinat dhe historia e saj ishte gati të arrinte në përfundimin tragjik. Kelani qëndroi atje në stacion, zemra e tij duke u thyer, por ai e dinte që ai kishte bërë një ndryshim. Ai kishte dhënë Anës diçka të çmuar, një moment dashurie dhe mirëkuptimi të mirëfillt. Ndërsa u largua nga dhoma e klasik Verus, Kelani ndjeu një ndjenjë paqeje. Ai mund të mos ketë një histori të tij, por ai ishte bërë pjesë e historisë së Anës dhe duke bërë kështu, e kishte gjetur vendin e tij në bibliotekën e shpirtrave të humbur. Fjalët e bibliotekarit ndezën diçka brenda Kelanit. Ai e kuptoi se megjithse nuk mund ta ndryshonte vetë fundin, ndoshta mund të ndikonte në tregim. Ai kaloi ditët në vijim duke pastruar bibliotekën dhe më në fund zbarkoi në seksionin Shinat. Atje ai gjeti një shishk vezulluese të mbushur me një lëng luminishent të etiketuar Motorzim Letargjik. Shishja mbante një magji të ndaluar, një përçarje të mundshme në ekuilibrin delikat të bibliotekës. Por Kelani ishte i dëshpëruar, ai rëmbeu shishkën përsëri në dhomën e klasik Verus, me zemrën që i rrihte me një përzierje frike dhe shpresë. Në natën e fundit, ndërsa Ana qëndronte para trenit që po vinte, Kelani nuk e mbajti atë. Në vend të kësaj, me një dorë që i dridhej, ai e hapi tapën e shishkës. Një mjegull vezulluese u rrotullua rreth Anës, duke e verbuar për momentin. Kur drita u zbardh, ajo e gjeti veten jo në shinat e trenit, por në një platformë metroje plot lëvizje, me një bilet të kapur në dorë. Shën Petersburg, njoftoi konduktori. Ana e shikoi Kelanin e hutuar. Çfarë ndodhi? Kelani buzëqeshi me një shenjë të keqe në sytë e tij. Ndoshta, tha ai, historia juaj nuk ishte përfunduar ende. Treni u tërhoi zvar dhe papritmas doli nga shinat, duke e çuar Anën drejt një jete të re, një jetë të pangarkuar nga tragjedia e enigmës origjinale. Kelani, xhuxhmaxhuxhi që sfidoi kufijt, e pa atë të shkonte drejt horizontit me vreshta të freskëta. Ai mund të mos kishte histori, por tani ishte një endës tregimesh, një mbrojtës i shpirtrave të humbur. Një dritë verbuese përfshiu stacionin. Kur Kelani u ul në timon, platforma e trenit ishte zhdukur. Ana e gjeti veten duke qëndruar në një balkon të zhurmshëm, në një planet të çuditshëm dhe të gjallë. Lajmi për zhdukjen e Anës u përhap si zjarr në bibliotekë. Bibliotekari, fillimisht i tërbuar, përfundimisht e pameritën në veprimet e Kelanit. Në fund të fundit, një histori qoftë edhe tragjike, ishte po aq e vlefshme sa emocionet që ngjalli. Kelani, me aktin e tij të rebelimit, kishte treguar fuqinë dhe mëshurisë dhe mundësinë e ndryshimit. Kështu Kelani u bë një legjendë në bibliotekën e shpirtrave të humbur. Jo më një personazh pa emër, ai njihej si endësi, mbrojtësi i personazheve, ai që guxoi të sfidonte fatin dhe të rishkruante përfundimet. Ai vazhdoi të endet nëpër korridoret e pafundme, por tani personazhet e kërkonin atë, jo vetëm për ngushëllim, por për një shans në një rrugë tjetër, një fije shpresë në oqeanin e gjerë të tregimeve. Dhe Kelani, xhuxhi i vogël me zemër të madhe, ishte gjithmonë aty, i gatshëm për të dëgjuar, për të ofruar një dorë ndihmëse dhe ndoshta thjesht për të rishkruar skenarin. E bëra këtë tregim për faktin se fjala xhuxh në gjuhën shqipe është një huazim nga turqishtja dhe mu duk një fjalë shumë e dhimbshme,
dhe doja t'i jepja jetë. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencorë.